E pabesueshme është që kryeministri i shtetit të mbështetet në deklaratat partiake për rast nga përmasa të papara, të tërhequra 3 milion e 500 mijë euro në keshë në Maqedoninë nga llogaria e një firme partner qeveritar, deklaroi sot para gazetarëve zëdhënës Ilës Dëmës Petre Shilagov në lidhje me rastin aktor për ndërtimin autostradës Demir Kapis Mokvica. Nëse do aktor, ato para mund të ju jep juve dhe partisë tuaj, zotri kryeminister. A do të vazhdoni me dinamikën e këtill me tërheqjes së parave kesh, a nëpërmjet llogarive të aktor dhe firmës bashkëpunëtore të Pomeria, deri në fund të ndërtimit të autostradës do të tërhiqen 30 milion euro dhe a do të lejojnë institucionet atë, pyeti Shilegov. A e shoj se në bazë të kësaj del pyetja sa a thua për këtë është përzgjedhur firma kontraktuese me 40 milion euro ofertë më të shtrenjtë. Heshtja e çuditshme institucioneve në Maqedoni për dalje të miliona eurove në kesh tek qytetarët e Greqisë konfirmon se pas projektit shihen një mega skandal, tha zëdhënësi i LSDM-s, duke shtuar se heshtja e drejtorisë për inteligjencë financiare dhe ndalje të hetuesërisë për rastin janë vërtetim për larje parash në Maqedoni. Në emër të partisë së tij ai apeloi deri tek drejtoria për inteligjencë financiare të veprojë sipas ligjit, duke cekur udhëhecit përkatës se nëse nuk veprojnë do të bëjnë vepër penale. Qeveria e rehuthequr nga LSDM këtë lëndë do ta shtyn deri në fund, me çka dikush do të padit penalisht porositjen në fund Petre Shilegov.